E martuar. Eu nu cheamă martuar. Sam e ce are? Sam tu. Sam e îndante ce-i cam. Mendoj që i ke një 27 ose 28. Gjuni, thë, gjuni. Sa i ke? Unë sa me ndonë që i kam? Sa me ndonë që i ke unë i kam? Gjuj, gjuj. Unë me ndoj që i ke një zjarë, zjarë. Keni helikoptera. Kamion. Kamion. Shumë boxer, më ushtron King Bongs. Po ushtraj. A në ndronë në shtrata jo. Kur nu të të kone në shkëpin në një kafe, në i se, i Kosovë. A shkon muzikë të princesha? Jo, nuk shkaj. A mund të kalojmë në Kosovë në kupe i pa vakcina, jo? Po, e ka nejkë vakcina, lirësh më në shkëpin. E ka nejkur? O, hajde, në i se. A kur mund të të kone me pi në i kafe, në i se? Po nëse s'le e matuar, mos të bëj problem me burin tua. E marrë edhe burin të emë edhe vi bash me të. Edhe burin të? Jo. Ta marrë edhe unë shoqën dhe do t'i ndroj bë. A o burin të gjuj? A me të shmarëri dhe një bitë një përtis. A do në të apim një ambëltore ti. Dhe a kolore. A ke kartuzionë apo belaf? E li pinti a kulorën? Nuk shumë dire. A hanë me luka apo e li pinti? Po.